përveç të Recep Qosja që kishte lënë amanet që të mos shkojnë institucionet fare tek varri i tij që besoj që përkthehet shumë kjo për shkak që Recep Qosja ka kontribuar goxha shumë për çështjen kombëtare. Do diskutojmë edhe pjesën e Fatos Gecit, i cili deputeti nga Partia Guxha, që është në grupin parlamentar të lëvizjes vetëvendosje, ne i pam ofendimet që ju bën dhe madje sot kërkoj falje ndaj deputetës Vlora Qtaku të PDK-s, gjuhën e ashpër dhe të vrasje pa ndaj saj dhe fyrjet në fakt, jo vetëm gjuhë e ashpër, por pam edhe një dëshirë të zotit Gecit që i drejtohet, nëse i realizohet dëshira e tij, i bjen që ushtria qëllimtare e Kosovës dhe Kosova e gjithë po dënohet me burgim të përjashëm për shkak të krimeve të kryera. Pse ka shumë urrëtie ndaj ushtrisë qëllimtare të Kosovës dhe individëve të caktuar me theks veçantë krerëve të UÇK-s, po ju drejtohem juve me këtë pyetje për shkak që ju keni kontribuar shumë për këtë vend dhe jeni ushtari i ushtrisë. Faleminderit. Në plan të parë kërkoj pe zotit Spaheu që të kërkoj falje publike për këto qëndrime në raport me akademikun Recep Qosja, për shkak se nuk du mund shunat të problemin me nezi që vazhdimisht e ka me konceptimin e kombit kosovar, dhe zotit Qosja ka pas në fjali shumë interesante që i përgjigjet edhe zotit Spaheu, ku thot që ai që nuk pajtohet me dy shtete shqiptare, le të pajtohet me një shtet shqiptar, që këtë rast zotit Spaheu pajtohet me dy shtete shqiptare, por të thot që kontributi i tij ka qenë jo i tillë dhe kontributi i tij nuk ka qenë i përmasave kombëtare, i përmasave shqiptare në përgjithësi, mendoj që nuk është shumë, edhe pse zoti Spaheu din shumë mirë, ai ka pas një problem me jugo nostalgjik, që zoti Spaheu nuk ka lidhje me atë pjesë, atë që po mos ta ndoshta ka mujt me konë edhe amaneti i tij pikërisht për shkak të këtij konspiracionit të forcave që atëherë kanë qenë në pushtet, por unë kam pas fatin me njoft shumë afër, me punu me ta, edhe në institutin, edhe në aktivitetet të ndryshme, që nga koha e qeverisë të përkohshme dhe kontributi i tij ka qenë jashtëzakonshëm, veçanërisht në Rambuje dhe në parafrimin e qëndrimeve në mes të leadershipit politik për luftën e Kosovës. Nuk du mund shu në këto pjesën e detajeve të cilat kanë të bojnë me letërsinë, sepse nuk jam i fushës, por si fëmijë unë personalisht jam rrit me libra dhe veprat e tij dhe ndoshta për shkak se babi nuk pas zyrtar, më thon këtë kun kena qenë të frymëzuar nga kjo pjesa e letërsisë dhe e gjuhës, por që nuk është mirë që paktën mos ta lkundim amanetin e tinën dhe unë mendoj që mirë ka bo që ka pas mos besim ndaj institucioneve dhe do të ishte krimi më i madh që kjo legislatura aktuale dhe ky leadership politik i Kosovës të bëj homazhe, sepse ndonë se ku në fund ka pas simpati të vogël për ndryshimet politike në vend, megjithatë ka qenë shumë i zhgënjym, shumë thellësisht i zhgënjym, edhe me pjesën tash që janë në pushtet. Kështu që unë mendoj se i ka të kalu për masat e një individi, i ka të kalu për masat e një shkrimtari, për masat e një profesori, dhe vërtet unë e konsideroj që ka qenë një perikolozë më të mëdhaj, jo vetëm të letërsisë dhe të kritikës shqiptare, por vërtet ka qenë mendja e kombit shqiptar. Dhe unë fatmirësisht i takoj atij kombi, dhe i takoj kombit shqiptar, dhe unë du me lartësu deri në përjetësi veprën dhe kontributin e tij. Këtu du me mbyllë se i takon profesorit Qosja, pas të jetën e përtejme ashtu si ai e ka pretendu, dhe jam i bindur që historikisht, fëmijë pas fëmije, brez pas brezi, do të mësojmë për kontributin dhe veprën e tij, sepse vepra e tij është më e madhe se sa qëndrimet tona individuale. Para se dalim te çështja tjetër, vetëm një pyetje më qenë se ju pasni qenë, domethënë pasni punu bashkë dhe e ke njoft nga afër. Si lexon amanetin e tij, edhe pse ka qenë para 10 vitesh, por në fakt ka ndryshuar edhe domethënë për personat të cilët udhëheqin institucionet tona ka ndryshuar, por amaneti ka mbeti i njëjtë. Nuk ka pas problem me personat, ai ka pas problem me konceptin e organizimit dhe konceptin e funksionimit, sepse ka qenë vërtet kritik edhe ndaj vetvetes, edhe ndaj të tjerëve për një Kosovë dhe një shqiptari ndryshe, të bashkuar, nuk e di dhe nuk e kam të mendimin e njëjtë me profesor Spaheu se takon lartësimit e figurave tjera të komunizmit, veçanërisht të komunizmit shqiptar, por amaneti i tij ka qenë në përputhje dhe nëse e merr dhe e lexon
rresht për rresht, amanetin e tina e shprej atë paknaqësin me qasjen e shtresës politike në raport me vendin, jo në raport me interesat e ti individual, sepse nuk ka pas në interesa profesori individuale. Por revolta ati, angazhimi ti në shpesh herë raste, ka si rezultatet të mira që sot i gëzojnë edhe Akademia Shkencave, edhe Instituti Albanologjik, edhe institutet tjera në Republikën e Kosovës. Prandaj, amaneti ti i fundit është që ne ta respektojmë ashtu si aja ka respektu, aja thot që jam njëri i shkencës dhe kom besu shkencës dhe nuk du me pas predikus fetar, nëse mund të themi këtu. Kam populli dhe institucionet tona dhe kritika le të më gjykoj ma vonë për punët e mira dhe thot që unë jam mundu që kretë kohën të jap kontributin dhe të afrojnë në përbashkim. Kështu që çdo ditë për ne me kujtu dhe me përkujtu aktivitetin dhe kontributin e tina jo vetëm letrar dhe artistik, sepse i ka dhe një familje tje dhe vlazit që janë vërtet njërës të ngritur në këtë shoqëri, por thjesht si personalitet i cili e ka përfaqësu Kosovën dhe une vërtet e ndojat mendimin që ne na humbem këto ditë vitet fundit dy kolosit më të mëdhaj që ka njoft bota të letrave shqipe, zotin Ismail Kadare dhe zotin Recep Qosja, ndonë se kishin debate shpesh herë shumëtash pra mes veti, por që i kanë bën nder dhe kanë lartësu vlerën e letërsisë, të kulturës, por edhe të vetë qenësisë së kombit shqiptar.